Por janë të kushteve atmosferike mëngjesin e sotëm dhe diçka e tillë mund të reflektohet edhe nga harta e trafikut në kryeqytet. Le të hedhim një sy pak Tiranës se si është mëngjesin e sotëm dhe është një mëngjes i qetë Aulona. Dominon ngjyra jeshile, paktën në këtë moment që flasim. Ora 7:10 minuta dhe për të gjetur trafik, në fakt duhet të shkojmë fillimisht në ndaljet në qendrën e kryeqytetit. Dhe mund të shohim pak trafik tani që ka nisur në zonën e kombinatit, këtu në njësi numër 6 ndryshe si quhet rruga Lazi Miho. Këtu fillon pak trafiku për të shkëputur dhe për të intensifikuar me fillimin e rrugës konferenca e Pezës. Pas kryqëzimit me rrugën Besimalla, fillon në fakt edhe trafiku më i rënduar në këtë rrugë, është në të dy krah, në të dy drejtimet, le të themi, deri tek rrethrotullimi i pallatit me Shigjeta. Këtu tek rrethrotullimi i pallatit me Shigjeta, trafiku nis të zbrazet për të zhdukur plotësisht në rrugën e Kavajës. Nuk ka trafik për momentin as tek Teodor Keko, një orë ndryshe si zona e Astirit, dhe as ndërsa futemi në brendësitë Tiranës. Por, trafik do të gjeni në këto momente në ardhje nga autostrada Tiranë-Durrës. Shohim këtu kthesa e cila të sjell në zonën e Astirit, pra është pikërisht fundi i autostradës Tiranë-Durrës. Trafika gjithashtu edhe në kthesën e Kamzës, jemi pikërisht tek rreth rrotullimi i terminalit autobusëve të jugut edhe të Veriut, konkretisht rruga 29 Nëntori. Është pak e si kleqme për qarkulluar tani në këto momente, si këtu, edhe tek ura institutit, po ashtu edhe me drejtimin për nga Universiteti Bujqësor i Tiranës. Kjo është situata më shumë trafik në këto momente, ndërsa jedhim një sy pak edhe unazës vogël të kryeqytetit. Është situata që e tani mund të qarkullohet lirshëm në për Tiranë në këto orë të ditës me përjashtim të rrugës së Dibrës, që zakonisht krijon pak vështirësi edhe pse është herët ende. Rruga Ferit Xhaiko ka gjithashtu pak trafik, fundi i Siri Kodrës dhe bulevardi i Ri. Pjesa tjetër pastaj, shkojmë pak më tutje, shohim edhe në fundin e saj të rrugës Dibrës përpara qendrës spitalore universitare Nën Tereza, do të gjeni pak trafik. Dhe pjesa tjetër e kryeqytetit është dukshëm më mirë, pra mund të lëvizni me makinat tuaja ngado. Nuk besoj që do të gjeni vështirësi, por ne do ta kemi edhe temë të programit ton pas pak. Situatën e trafikut sidomos mëngjeseve dhe do të përpiqemi ta shohim edhe një herë tjetër trafikun ndërsa do të diskutojmë me të ftuarit tanë. Mirë, ky është raportimi i parë për sa të kon trafikut, rikthehemi tek kësaj teme, do të jemi me